Kjo është aja e kuptimit islam, që ti e kupton. Ti mund ta bësh vesin, mund ta bësh i gjinaf, po ti je i bind që u mashtrove, je i bind që ajo s'nderon, je i bind që Zoti u hidhru, je i bind që duhet kthehesh me pendim nga ai. Rabbena, se varet çfarë ke orientim. Po s'pa të orientim, do thush që këtu o jeta. Në veçanti kur je i ri që s'ke kur fare eksperience dhe mbartesh ti me vese, se thu nuk je më i ri nëse nuk e përdor pak hashashin, nuk e përdor pak drogën, dhe pastaj kur bëhesh si i përgjumur dhe barr për veten tënde dhe fillon merr borxhe se do të blesh drogën dhe bëhesh katastrofë për nanën dhe babain që me zor të rritën dhe nuk je i Zotit, fillosh një punë dhe nuk merr asnjë notë pozitive në shkollë dhe e kupton që po fillon të shkatrohesh, po ti s'kthehesh dot më, sepse je tashmë në kthetrat e vesit dhe të shejtanit mallkum. Kurse kur e ke kënd veshtrimin, minimumi që thu Rabbena zalamna anfusana, tha Ademi me Hawan, Zot than, pa drejtësi, gjinaf bëm ndaj teje. Mëkat, nëse s'na fal dhe nëse nuk na mëshiron, ne kemi humbë. Pra jo që muslimani mirë dhe muslimani e mirë nuk hipet totalisht botën e veseve, po mundohet maksimalisht të largohet nga ato, të kërkoj falje për ato pak gjinafe që i bën, sepse e din që lumturia, mirësia, risku, begatia i madh i Zot, fitimi kësaj bote dhe i botës tjetër është kur je larg gjinafit. Fakultu, dëgjoj tani kushtrimin e madh mira vjeçar në gjuhën e profetit madh Nuhut alayhis salam. Fakultu astaghfiru rabbakum, tha kërkoni falje Zotit tuaj, innehu kana ghaffara, falës i madh është ai, kërkoni falje si u fal. Fakultu astaghfiru rabbakum, i thash i madhi Zot, kërkoni falje sundusit madh gjithësisë, se ju fal gjitha gjinafet. Pra Zoti është falës i madh. Yursili sema aleikum midrara, ja u zbret begatit e qiellit me shiun kryesore nga qielli me bollëk. O ju mdytkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Përveç ju zbret begati nga qielli, ju furnizon me fëmijë dhe me pasuri, ju jep kopshte dhe burime, ushqime dhe pije, sepse ai atë që e fal i madhi Zot i ka gjitha këto begati. Pra është ajo që thash unë, që kur ti kërkon falje, largohesh nga gjinafi, pasurinë e ke, mirësinë e ke, riskun e ke, familjen e ke, fëmijët i ke, shoqërinë e ke, stabilitetin e zemrës e ke, mendjen e ndriçuar e ke, shpirtin me bollok e ke, njeri i mirë je, moralin e ke me vete, lirësinë e ke me vete, buzëqeshjen e ke me vete, je njeri ashtu siç kërkon i madhi Zot, mbartu me vese, ke kënaq shejtanin e mallkum. I thash i madhi Zot, dëgjoj, profetin, se varet ku e merr referencën, merr ke profetet. Fakultu astaghfiru rabbakum, i thash i madhi Zot, kërkoni falje sundusit krijuesit që po jetonin tokën e tij se fal shumë, dhe nëse ju fal, nëse njeriu lëviz sipër toke, i falur nga gjinafet, mirësitë pafund me rrjedhin nga i madhi Zot.